Opozita është edhe në protest, por edhe në fushat elektorale. Kështu ka deklaruar nga Shkodra koordinatori i Partisë Demokratike Flamur Noka, pas një mbledhje të kryesisë me demokratët në këtë qytet. Noka është shprehur se po ngrihen shtabe njëkohësisht për protestë dhe për zgjedhje. Ne jemi edhe në fushat, edhe në protest. Kjo është arsyeja e ngritjes së shtabeve. Kjo është arsyeja. Ar shtabet do të jenë edhe për protestat, por shtabet do të ngrihen edhe për fushatën e cila sigurisht do të vi dhe Partia Demokratike është do të bëhet gati për një fushat të nesër me zgjedhore, sepse të gjitha shanset janë që ne ta fitojmë. Flamur Noka shpreh se zgjedhjet në 30 qershor do të zhvillohen vetëm nëse Rama ikën, në të kundërt nuk do të ketë. Partia Demokratike është e vendosur që me datë 30 qershor me Edi Ramën kryeminist nuk do të ketë zgjedhje. Opozita është duke përshkallëzuar aksionin e saj. Zgjedhjet do të ketë sigurisht pasi largimit të Edi Ramës. Sipas Nokës, protesta e opozitës më 25 maj do të jetë protesta më e madhe që është zhvilluar ndonjëherë në histori dhe se kjo protest do të gjunjëzoj Ramën. Ajo do të jetë protesta më e madhe që ka njohur historia e Shqipërisë. Në këtë vend do të jetë protesta që do ta gjunjëzoj kryehorin, kryebanditin dhe kryehajdutin e Shqipërisë që quhet Edi Rama.